një marshim protest. Kjo ka qenë zgjedhja e personave me aftësi të kufizuar në Durrës në ditën ndërkombëtare të tyre. Me pankarta në duar, ata kanë ecur të heshtur në sheshin qendror të qytetit për të ndalur përpara bashkisë. Problematikat me të cilat përballen në përditshmëri dhe që nuk gjejnë zgjidhje nga institucionet përgjegjëse ishin qëllimi i kësaj proteste, për më shumë hapësira, mundësi, por edhe dinjitet njerëzor. Sa e paguajnë një shërbëtore në shtëpitë e tyre qeveritarët? Kjo ka qenë pyetja e shtruar nga Divje Hoxha, drejtuese e shoqatës së parë dhe tetraplegjikëve në Durrës, nëpërmjet mediave për klasën politike, duke kujtuar se një kujdestar i tyre aktualisht paguhet me 130.000 lekë të vjetra në muaj. 30 orë është dita ndërkombëtare e aftësisë kufizuar dhe ne jemi sot për ta kujtuar këtë ditë, për t'ju kujtuar pushtetarëve që ne jemi këtu, ne jemi pjesë e shoqërisë dhe ne jemi për të kërkuar të drejtat, atë çfarë na jep ligji, atë çfarë na jep konventa e OKB-s për të drejtat e aftësisë kufizuar. Jemi përpara bashkisë për t'ju kujtuar institucioneve vendore që kanë detyrime dhe përgjegjësi për personat me aftësi të kufizuar, për t'ju krijuar një ambient të përshtatur, për të bërë një qytet gjithëpërfshirës, për të krijuar ambiente parkime të rezervuara, për të krijuar teatr të përshtatur, për të krijuar institucionin të përshtatur që ne të jemi pjesë e institucioneve, që të jemi pjesë e shoqërisë, që të jemi pjesë e jetës sociale në qytetin tonë, për t'ju kujtuar institucioneve shtetërore që ne jemi këtu për një trajtim dinjitos, për një trajtim njerëzor, për një kujdestar me trajtim dinjitos, jo sikur e paguajnë deri tani kujdestarin ton, që një muaj me 12.000 lekë askush nuk të shërben. Jo më një shërbim që personat me aftësi të kufizuar kanë shërbim shumë të rëndë. Do t'u kujtoja pushtetarëve vetëm një gjë. Sa e paguajnë një shërbyese në shtëpinë e tyre? Kjo nënkupton që çdo lloj vendimi që merret, nuk mund merret pa u konsultuar më parë me shoqatat e personave me aftësi të kufizuar. Fatkeqësisht jemi akoma në nivelin e nevojave bazike jetike, dhe pse ka kaluar shumë kohë, dekadat të tëra nga demokracia, ne akoma kërkojmë minimumin, por sot jemi këtu në ditën tonë ndërkombëtare për t'ua kujtuar të gjithëve përsëri që asgjë nuk mund bëhet pa ne dhe ne jemi pjesë integrale kësaj shoqërie, ekzistojmë dhe do jemi gjithmonë këtu për ta advokuar të drejtat tona, sepse kjo është mbi gjitha gjëja më e rëndësishme. Premtimet të cilat harrohen dhe që kanë shndruar Bashkinë e Durrësit në një bunker për këtë kategori, tha Sajmir Farici, kryetari i shoqatës së të verbërve në Durrës. Sot jemi pikërisht në këtë ditë ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuar. Jemi këtu për të ngrirë zërin dhe për t'i thënë opinionit publik që ne kemi nevojë për vëmendje nga organizata drejtuese të shtetit shqiptar, duke filluar nga bashkia, qeveria dhe gjitha. Duke qenë se ne si persona me aftësi të kufizuar ndjehemi të diskriminuar dhe të pa mbrojtur dhe të pa mbështetur nga qeveria, të pa vlerësuar nga qeveria, ne jemi pikërisht sot këtu për t'i kujtuar bashkisë që në fakt është kthyer si një bunker për personat me aftësi të kufizuar që kurtin nuk mundesh të hysh të takosh askënd në bashki edhe të ngresh problemet e tua apo të ngresh kauzat. Ne shikojmë këtu rreth e qark që është gjithë ky shesh edhe është i papërshtatshëm për personat me aftësi të kufizuar. Është i papërshtatshëm për dverbit, nuk ka shërit avizues, nuk ka semafor akustik. Do të thotë gjithë bariera, është gjithanë me barierë. Një gjë tjetër që ne si shoqat ngrejmë është barierë jashtëzakonshme, është mos pajisja me zyrë. Edhe pse ne jemi drejtuar komisionerit edhe gjykatës edhe na ka dhënë të drejtë që bashkia të na pajisë me zyrë, bashkia e ka çuar kërkesën tonë, vendimin e komisionerit e ka çuar gjykatë, e ka çuar në apel. Edhe jemi të diskriminuar. Nga ky moment, pra, ne jemi përsëri akoma më të diskriminuar, jo vetëm diskriminuar, por jemi të vendosur në barierë të jashtëzakonshme sepse gjërbitemi nga bashkia. Ktu është një vendim i bashkisë që duhet të paguim taksat, ku njëkohësisht nuk kemi zyrë. Si mund të paguim taksa për një ambient që nuk kemi zyrë? Edhe për vetë kujdestarët, situata me cilën përballen nuk është normale, pasi për ta mungon mbështetja plotësisht. Të gjithë këta cmurë që shikojmë me fjalë janë paraplegjik. Shteti dhe pushteti është tallur me këta smurë. Ndërkohë kam një foto që kam çuar smurin me fjalë te parlamenti, i kam thënë ky parlament duhet të shpërbërë, se ky po tallet me këta smurë. E kuptoni çdo thotë që mua më ka dhënë shteti të modrën time, e ka hequr nga prindrit e mi, edhe më dha mua me fjalë edhe kam nusën kujdestare.
A është drejt, a mbaj unë do të familjen ti me 100.000 lek, e qova unë ati, sepse u bë me fjalë një vizit live, edhe e joqën me fjalë kujdestarinë. Edhe 3 muaj me fjalë pa leka. Ja ne qërë 3 muaj? Ja joqën edhe ja dhanë. Ndërko, pse ja joqën, se dolin foton me fjalë, si që po jemi tani neve, tha po tha, i smuri tha, është mirë tha, vedhëm nga që ishte me fjalë në karosë, ullur. Ky është shteti, ky është bërgjëzim. Pa drejtësi, edhe kjo këtu, që është kjo bashkia këtu, nuk punon asë një institucion me vjallë si që është për të punuar. Pse? Këtu rinjë një roje, nëse ti kërkon një të drejtë këtu, këtu të abëzohet. Thot, personi që kërkon ti është ka danë teren. Edhe neve nuk marim... Nuk asë një. Në të gjithë qarkun e Durrësit janë rreth 5.000 persona me aftësi ndryshe, ndërsa kanë qenë të vazhdueshme protestat mbi problematikat që përballen në përditshmëri.